Më 16 shtator, bëhen 8 muaj prej kur familjes Breskilla nga fshati Zajmi i komunës së Klinës ju erdhën një lajm i kopshëm. Fillimisht, Hazir Breskilla, 20 vjeçar, u shpalli i zhdukur më 25 dhjetor të vitit të kaluar. Pas 3 javësh, ai u gjeti vdekur në fshatin Kçishto Mitrovicës. Nëna e tij, Fatimia, dyshon në 3 persona të cilët i ka familjar. Ajo thot se 3 persona të dyshuar kanë ngesh dhe din rrethanat e vdekjes së djalit të saj. Fillimisht dëgjoni rrëfimin e nënës së Hazirit, pra Fatimes, e më pas dëgjoni edhe telefonatat me personat e dyshuar. Ne kemi kontaktuar edhe me policinë e Mitrovicës për të na dhënë detaje lidhur me rastin në fjalë dhe përgjigja e tyre ishte kështu. Rasti është iniciuar si vdekje e dyshuar, rasti është ende nën hetime, andaj nuk mund të jepen detaje të tjera përderisa nuk ka përfunduar ende hetimet. Çdo natë këtë majicë marr e shtinë e kry me spishongër, për më kalëzën e sen, kështë jabani këto se e mëtën. Mos të jo vëdekën e gjëtëm, nësi qili shmetë. Se të paguja, se të paguja. Kua është Mitrovica për ndurën? Unë jam Fatime Breskilla. Rastin e djallit se 7 muaj se më kam i djallit nuk e di kur pa fermate për ta. Djalli i motrës së Drizit më ka marrë me punë djallin. Çka bën me ta, çka ka bën, nuk di gjë, çka kanë bën djallit, or djallit mingjës, nesër të fjev, thoj tim o dal djallin me një çik Mitrovic. Një ditë mas u zhdu? Po, më se u zhdu, një ditë. O dal djallin Mitrovic me një çik në shkumbi lici, rastin qështu e kom dhënën. Sa qështu thoj, qështu e djallin mës në qenin bërg. Në më thëmë ta persona, ty të kanë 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 Ganinja o konë me ta, ganinja i kënë zezën, i drizi i kënë djali mëtës me balon me djali të mingjës temë për njerë sa ma shpejt. I drizi dofë me thonë, qëre dojnë, nuk banë me i kësë, unë e kom orë që djali me punohë tezës në aserit. Unë e kom e dhonë sënë të 10 vjetë, sënë të 20 vjetë, unë e kom e dhonë përgjigjen për që djali, se unë djali në kom orë me punohë, unë e ja qëva djali një mëtëm. Ata din që shë kanë mytë, shë kanë bëkti djali, tretë din. Me konë poqë, pse e kënë ata? Ata o dofë me kalë zëtë vërtetën që shë konë për djali. Tonë të ishën gjallë, 3 javë ditë në kanë lënë pa mendë krejës. I kom të bo krejtë katonit, i ndalë, e kanë lipë atë vend, e kanë lipë djallin, ka mësë, një ka pas djalli, kërkun hisë kanë gjithë atë. Kërkun hisë qëqëq, edhe policia e pejes, e muë të ratë të renë, krejtë e këna kërku, më kanë thonë, s'ka sena të janë. Dhe isha mësë të kanë mytë, kanë gjonë e bunora, e ne shakë, të shkaj kanë bo, unë më kërkojtë zemë, për gjithë shka këmë kërkojtë për djallë temin. Djalli ka pas 20, u hinë për 21. Ganinja ka ditë, Idrizi ka ditë djalli se vizën e ka longishtat për vizë. Jem konë me ganinjen, djalli ka longishtat. Ajo dofë me menu pak, e, djallin, pëse mi morë djallin? Kë kanë që, se unë e kom që, u dofë me thonë që djallin me longishtat për vizë. Kë po 3 ditë, se është duke djalli, viza i ka dalë. Ata eken asë një përgjigje, se eken 3 javë ditë. Nuk më ka thirë asë njën e asë jetëri me thonë që shtu bon me djallë, që shtu bon me djallë. Kur asë një. Une, pe i drizit, pe i ganis, une, sonë të 10 vjetë, 20 vjetë, une, do pjallon e shtetit, policisë, që përbojnë, se une, di shabaj me ta, në këtyne. Erë, më ka dikë vlave, erë vlave në zezën, atë petëm erë në zezën, në vërëm vlavit, në e ti një javë, shkuvan mitre vitë në milici e lamruva, rastin, pi mitre vitës e da... Në bardë, pri jashtë, që ki vlavë që ju për dëshanje? Po, që ky se për ndëshaj se din për që djallë shko bo krejtë. Që kjo e denë? Parë në zezën në vërëm? Po, po, në vërëm ka netë një javë detë. Ju keni shku me lemru në policijë? Po, jem konë Mitrovic, kom lemru. Për Mitrovic e më shku me borë të emin në plinë policijë, e kom lemru, po kom qef me në zonë që të njëri, kom thonë, me ditë rastin e djallit tem, se kjo e denë rastin e djallit tem me gjithë e drizën. Edhe? Edhe nuk kanë nga vëllohi me në zonë, se kanë mujtë me në zonë, se 3 ditë o dolë në ponje, në renë, se kanë netë, kur s'ka livrit kërkëshet. Dë djemë më kanë punohë, dëtë më kanë punohë me ta bashkë. A ka post të lashë? Kur s'kanë post të lashë, kur heqë. 3 javë, mësë është dokë djalli e këna gjithë, bilin telefon, Anita pikqyre e rastin për dinë, ta bilin për në miljartë, jenë artë të dira, ka kalkunatë jenë me një tjetës e vepa, tjenë Mitrovicë.
Tani milicia e në ordë në kakë shumë, më kanë marë mu, e me këna temi në më shkua këmë po djallin temë. Këmë po djallin temë, o zëti ma, se këtu me nuk di që shumë kanë vetë në kryjë. Qëfar gjandje këni po djallin? Ku, që shumë po prekë të barki, kështë ka për shpinjë, kështë ka barki. Sytë këshin vetë qelë, ishë në zëjë, o ishë bo 30 kila se shmet, 30 kila se shmet djallin. E jemi, ma bo qëtohen, për zëtit i artë, për zëtit i artë. Hajde huj, ta banë, s'ka dhejnë, për jemi, për zëtit aty një artë. Vau, djali mutrës, djali mëgjës? Djali mëgjës e konë me ta. Tretjen e konë me ta. Unë halë njemi, në zonë i drizën edhe kanë njën. Me kalëzo rastit e djallit, shaj kanë bo, tek i kanë bo, krejt kam qep, ta dy me më kalëzo. Se këta e dinë me ta si janë konë bashkë. Pa e në zonë qëta, më ngu zemra ku gjithë të mnejtë më kajtë. Më më kalëzo pishkovit, qka i banë e djallit. Pasha zëte, me se pravu zëte i hasmin, që është në ka pravu neve, se asë kam vëllnet më që në kom, asë me hangur, asë me pikë, ku t'ja shë subën, t'ja shë teshat, se ka përnu me kuës, ka ma i cënë bera bira, për zëtit aty një artë, për zëtit. Abduksionin kërja kam po djallit, që është ka dalë? Kërqysh s'ka dalë, ka thonë ka dhe pistektit. Kërqysh. Aja nuk është e vërtit pistektit kërë për jetë. He, që fejnë aty është pistektit. Anëve që pa qenë marrë, pa që pshejnë nëjë kësh, e ka lëngë në jotë, ka dhe djallit pistektit, pa hangër pa pi. Se në rrëshë s'ka dhe ka i djallë. Se me paskon djallit gjallë dikon, e në shonë. Ai, ku t'i shbu mrena ditë se shartë shpija vetë, kom, që kuma me Mitrovica. Ata në loftin shku mrena ditës në Shqipni, ka në i kvi loftës, ose me Mitrovica që të që. Pa, ose u konë shenë, ose ka në mytat natë, njënën e qëtë. Qaja vide është pëtë neset një nërë, tonë, që qeve se në konë. O konë ganinja me djallë, o konë i drize, o konë asmoni me djallë vetin, që të djallë i vetë, e ku ku për neve shë në ka gjithë, e ku ku për neve shë në ka gjithë në djallë, që të ike. Gjithë, ata këtu i në konë tonë, o konë djallë i mbutë, së ta me fatë minjëri o konë këtu, e konë gëzime, e tonë i në konë, pletë tonë i në konë këtu. Edhe ta vazhdimisht kanë thonë që djalli është gjallë. Tonëm kanë thonë gjallë, gjallë, ka një jam e be e zëtë, lavi, djalli gjallë dhe konë, i drizi djalli gjallë dhe konë, si ka thonë, sa mëjke që dhe theke i drizi ka një gjallë dhe djalli. Kërë kanë dita ta nësë është djalli gjallë ose ju? Se nuk di janë, që kanë marok ta, që kanë bëhë, se nuk di. Më dhoj nuk kanë vëth ma, ma shtirë, nuk ka bre. O zë, si pe 13 vjetë bre ka njëse punon, 13 vjetë sa i lëqin, që ka njëse punon dëtë. Aty në jartë për zëtit. I artë për Allahit njëllë që kanë bërë. Masë më nëmi, ata gjallë, unë e gjallë s'kanë më nëjtë. Ju, për Allahit, si alë njëmë bre, hakin e djallit, gjakin e djallit, aty në, kur në djallit, lese rajten, rajten, edhe e kanë këmë kanë këpë në zemrë, këmë kanë nikë. Këmë shkon në gjami, e këmë po djallin që ashtë sytë qelë, gujnë qelë, me të kresë kanë këqyrë më mdallë njëherë, më mdallë. Gunin e ka po kënoti, e kanë po 5 dëmshvetari kam, gunin e qanë e kështë pas djali, për i këtojt të qanë krejtë kështë pas. Zësë i kërpë sy të qilë, o zëtë këshpinjën grejta, grejta kështë pas. Nuk di shka me thonë mama shëmë për ta. Që të isha që kanë vetë djallit, djallit shtë se vejra të po e në, ata din shka i kanë bo djallit që mi kanë lanë. Rëfimin e zonjës Fatime dëgjuat, ne po provoj me thirë njerën nga personat dhe të cilin zonja Fatime dëshën, pra djallin e motrës Idrizin, me shpresë që do të na hap telefonin edhe do të marrëm një përgjigje edhe prej anës së ti. Alo, përshëndetja? Përshëndetje. Idrizi, ja, më sot pengoj? Jo, jes, Idrizi dhe. Po, unë jëm Leonora, jëm gazetarën në Nacionale. Po? Edhe të kom thirë me dveti qka nëse ki ko? Po, falër në. Unë e kam qenë të zoja Fatime. Po? Edhe e kom marrë rëfimin e saj lidhur me vdekin e djallit Hazirit. Po, po. Edhe ajo në ka thonë eve që ju jeni personi kryesori di shumë, ka thonë që ju dini se qysh në qëfar rëthona ka vdek djalli. Pra ju ka përmend edhe juve, a kisha mujtë në me marrë një përgjigje dhe prej anës tënde? Më kom e ditën e, e kisha, ju kisha kazu vetë, e i kam kazu e këmë me deklarata me kretë, jenë mësa në polici, në kom që kam e në më shumë. Ajo thot që një ditë masi u zhduk djali, ju keni ikja shtetit? Ja, ja, nuk është e vërtet. Ju nuk keni ikja shtetit, a? Ja, ja, si jam ikja shtetit, më kom në Kosovë, via pete, via pete pra për vetrije, nuk është kur farë të lashe. Na, kemi po edhe një video, kur keni ardhë në shtëpi të zojës Fatime, edhe ju thëni që djali është gjallë.
A, ku e keni ditë ju nëse djali u konë gjallë ose jo? Kush ka thonë se janë gjallë? Ju keni thonë me Zotin Osmania, me të tjerët, kur jeni mbledhë në shtëpi të Hazirit. Në ditë pasi u zhduk, në mbrëmje nëse po të kujtohet. Ja, e nuk ka thonë kush janë gjallë, asë gjallë, po atë nëjë në do të kena kërkunë të në kunë. E qysh, a mundesh me ma nëse ki ku? Na kemi marrë edhe përgjigje për policisë, po do ashtë onë deklarat edhe për teje. E, okej, që atë e mene deklarat për. A mëj me ta bo edhe një pytje? Sanë ma shumë, nuk kam s'ka me po pytje, me do ma shumë. Pas telefonatës me Idrizin e përprovoj me thirë edhe Zotin Ganin, i cili është vlau i Zojës Fatime, e për të cilin Fatimja thëtë që kjo ka ikë në zezën Itali, edhe se ka informacione për rëthonat e vdekjes e djallit e ti. Ne i siguruam numrat edhe me shpresë që do të marrim përgjigje edhe prej anës e ti, me qenë se u përmend emri i Ganis në storje. Përshëndetje, apo flas me Zoti Ganion? Po. Zoti Ganion, jam Leonora, gazetare në Nacionale. Kam qenë e kam taku Zojën Fatime, motrën tënde. Po. Edhe më ka tërgu për rastin e djalit të saj. Hazirit. Po. Edhe ajo ju ka përmend edhe juve. Ju, si pasoj, ajo dyshojnë pranë tre persona, në ta tre persona i një jo. Ajo thotë që ju e dini se në qëfarë thona ka dek Hazire. A keni ju një përgjigje me në dhonë neve, qëfarë dhe qoftë ajo, pasi që ju përmendeni në storje? A këshullet kur gjahin që rrasa se punë në di, edhe policia kanë, dhe më thonë, deklaratën, uh-huh. Në përdi pëse më më thirë më kush dhënë, më morë më kontakt. Jo po, është dhe ty rajon një pas dy palt. Nuk muj me ditën e asë kushtje të, asë të kje, a përshar... Leonora Koluka i gazetare në Nacionale. Po, a ki drejti së tonë që e të bon përshamë? Po, Zoti Gani, ju... A po më dëgjën? Në që se edhe ty të drejtuat dhe kush për një disa që së është e vërtet, që me në të? Po, në nuk thash që është e vërtet, për që tash, ju thira në telefon. Me marë përgjigje edhe për anës juj, se përmendet emri juj, edhe tash unë nuk muj me qitë storjen, me nuk muj me publiku pa ama një përgjigje për anës juj, pra nda ju thira. Nëse keni me mdojnë përgjigje, po ju dëgjoj, nëse jo, më falë që ju pengova. Shkoni e foli me polici, që të jetu në policia, na e në mjerë vesh më ta, ata e kanë, dhe më thonat, qështë e se kanë bojnë për të isin e atyne, nuk din kur gjarë atë asaj pune. Nuk din e asë gjashtë. Absolut, Zoja Fatime në vëna tha që ju keni ikë në të zezën një ditë pas zhdukje së Hazirit. Ja, ja, së është e vërtit. Nuk është e vërtit. A jeni në Kosovë, aja shtetit jo? Ja, shtetit. A se shëpët është së është me qëtanë që shtu për shamëll, të ashtë vetëm që me lene aja edhe se për neve për në duke të ramë, me thonë në asoj mutrës, me thonë kështu që e të bon, apo këten. Edhe rasti që i kanë du, edhe me shtonë të ashtë pëse po banë kështu e anena, Po më duket pa lidhje. Me që unë polici, po më vjen keq. Janë dhe sene si ata i bojnë vetëm kryin veti, në kohë që po vetëm ju ka tek aty në qështë. Po me keq për juve që në ashtë e hupin kohën pa lidhje, po ma mi ndretërë në polici, në që se policia ju të njuve që po është e sartë se dishka, lirë është e rëket në mojë së problem. Sa janë zë më mërëvesh e e vishë të tjerë juve, policia kam prezoni 100 herë, Po për qëta bëdham shkëni dhe pak edhe në polici informoni, pas taj tani mërë në më da. Na, është detyre jo në adhe me polici, e kina bo në adhe ato, falim dire të shumë. Ditën e mirë, ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë.